Gjemati I Astrazubit edhe të djelen I u drejtuan xhamisë këtij fshati të Malisheves. Kjo pasi 25 nxënëse të moshave të ndryshme arritën ta lexojnë së bashku të gjithë Kuranin. Për këtë, këtu për ta bërë duanë e hatmes, u mblodhën gra e burra nga I gjithë fshati. Ato që ju gëzuan më së shumti këtij suksesi ishin vetë nxënëset. Madje këto kishin përgatitur edhe program të pasur me ilahi e lexim Kurani dhe poezi, për këtë rast të cilën zgjodhën ta shënojnë në muajin e mevludit. E ajo që I përcolli nxënëset gjatë gjithë këtij procesi të leximit ishte mësuesja El Munavere Paçarizi. Kjo thotë se disa nxënëse ishin në hatmen e parë, por disa të tjera e përfunduan edhe hatmen e tretë. Sot po e nxjerrim gjeneratën e tretë, në fakt me hatme, me program të hatmes inshallah. Janë 25 vajza, cilat sot janë pjesëmarrëse në program. Gjitha I mbajmë me një grup, pa tjetër se është më vështirë, sepse gjithat janë të moshave të ndryshme. Edhe se cila moshe ka të kapacitetin e vetë për me kuptua dhe për me I marë gjanat më ndryshe, po mundomin maksimum për ato që si kanë kuptu edhe një herë më uri këty, me spjegime dhe me çdo gjatë tjetër që ka nevoj. Po zakonisht gjitha janë me një klasë. Mësuesja Paçarizi shton se ky është viti I 7 që është angazhuar si mësimdhënëse në 4 fshatra të Malisheves. Të kërkoj mëshirë, si shumë herë më parë, o Allah im, të lutem më fal. Ti je mëshirues dhe fal pa kufi, me mëshirën tënde edhe mua më përfshi. Unë jam I varë për ti e Ndërkohë, kryetari I këshillit të Bashkësisë Islame në Malishev, Saad Efendi Paçarizi, tha se ky fshat gjithmonë ka pasur hoxhallar të cilët janë angazhuar që jeta fetare dhe ajo kombëtare të mos mungoj asnjëherë. Se me lirën e Allahut, me ndihmën e Allahut, me përkrahjen e ujit, do të mundohemi që fëmijët tuaj, nëse në xhami na sjellni argjend, neve t'ju kthejmë shërbimin tuaj si armë. Kurse antari I kryesisë së këshillit të Bashkësisë Islame të Kosovës, Reshat Efendi Mexhiti, tha se Bashkësia Islame e Kosovës në kushtet që zotron, po përpiqet që Kurani të jetë prezent në çdo xhami të Malishevës. S'ka dyshim që përpjekja e imamëve është sakrificë në vete, natyrisht me lodhje dhe mundimet të shumta, e shpeshherë me vështirësi dhe sfidat të ndryshme, por që ndryshmëria atyre është ajo cila ata I bënd të pa luhatshëm, të vendosur dhe të mërtar, sepse e din që këtë pun nuk e bëjnë as për emër, as për nëmë, as për famë, po e bëjnë thjesht për hirë të Allahu të Gjellëshanuhu dhe ata që vetë vetën e tyre e ngrisin në këtë drejtim, s'ka dyshim që Allahu Gjellëshanuhu I mbronë dhe I lartësonë dhe I shpërblen çmueshëm me çmimet e tia të shtrenjeta që ai ka përgatitur për rob të tij të devotshëm besimtar. Ai gjithashtu bën apel që në këtë drejtim të ketë bashkëpunim edhe nga prindërit që të angazhohen në përvetësimin e fjalës së Zotit. Dhe mbi të gjitha mos harroni se këta fëmijë me këtë fjalë që kanë mësuar kanë me komunikuar drejt për së drejti me Perëndin ditën e gjykimit me gjuhën që Perëndia na ka folur në evën sipërfaqen e tokës. Kjo është një arritur
që nuk shpaguhet më asgjë. Në fund të programit, duanë e hatmes e bëri kryeimami këshillit të Bashkësisë Islame në Malishiv, Florim Krasniqi. O Zoti ynë, pranoj lutjet tona, sepse ti vërtet je qëndër në dëgjatë. O Zot, sevapin e këtij leximi, edhe dritën e këtij gëndimi, ja dërgojmë shpërblim shpirtit e pejgamberit tonë Muhammedit alayhis salam. Që tashmë sevapin e këtij leximi dhe dritën e këtij gëndimi, u dërgojmë shpirtot të papallarëve dhe nënëve tona, gjyshëve dhe gjyshëve të ardhme, fëmijëve të ardhme, shokëve të ardhme, mësuesve të ardhme, mësuesve të mësuesve të ardhme, xhamarëve dhe shpirtot të gjithë atyre që neve kemi hakun e tyre. Të gjithë besimtarëve dhe besimtarëve, muslimanëve dhe muslimanëve, të gjallë dhe të vdekur, ja Rabbul Alamin. E posa që rish shpërbimin e këtij leximi të Kur'anit, kësaj hatme të Kur'anit, dhe e gratën derbër të gjitha nxënësit të cilët lexuan këtë Kur'an, për mësuesit të cilët mësuan leximin e Kur'anit, për prindërit të cilët mbështeten për të përgatitur këtë, dhe për të gjithë ata të cilët ndihmuan në këtë punë të harit, ja Rabbul Alamin. Por nuk mbetëm pa u shpërblyer edhe sukseset e nxënëseve nga ana e Bashkësisë Islame të Malishevës me nga një dhurat e mirënjohje për nivelin e arritur.